Sasa, javën e kalune, kena pas Ibon, Okej. E ki po besoj, edhe ai kur e kum pyet me kënd kishe dalë në date, ka thonë me Sasën. Ka rrejt. Ta shumë për du me të vetë. E A ishe kishte dalë me rrejt, Ibon, e. O kush t'ka ma Jo, shtruar. do më thonë, as nuk ka prit në këtë përgjigje tjera, i ka pas ka 3-4 sekonda. Në që ato, direkt ka Menjëherë thonë tha me me Sasën. Sasën. Tash E po du ti me të qinonë është blok se, aj se di këtë që në të kalojna. A ishe dalë ti me Ibon, a ka në i banor tjetër që kishe dalë në date? Në date, jo Ibo, kështu ish me pi goja. kafe, po. Jo, Jo, date. Ibo tash është në Dubai, kështu që ka me najt një kohë të gata, atje s'më bjen, s'na bjen në dating, mi bo du na mi zgjedh një banor tjetër gjithqysh. Kon? Po po aty në vas njonin, se tash Hes, bre, hes, ti me Roberti, ti me Roberti, një po na që na si që Dubai çokollata, na që mbi atje. Roberta po dalim në date Pasha bashkë. zotin po. Mas Mos e miri, se se që ata qikën, po shpis- ti keqe. Jo, po që ata shpis, nuk jom bosi, jena bosi vlla e motër, Bash. diqysh, edhe kum thonë, ata tonë mes veti, kili mili, se di çka me thonë. Pasha zotin, Unë këtë si nxjerr motra mirë. po të bëshin. Këtë si motra, ose si djemë të hollës më dëkshin atje në firmë. Edhe femnat, natën e parë, atë kur hen, se edhe si kum njohtë, edhe do qika të reja, edhe do... Këtë jonë konë fytyra publike, do me thonë, po një, dy blogera që kenë që tu, qika të reja, të bukra, të mira, thash, pas na bile, çka me Po këqyr, dhe sa të javën s'më e bë. parë që ashtu nxehesh. Qa ashtu nxehesh, ma? Dita, dy, dita, tre. Dita katër të më roh testosteroni, të kisha pos një triagra. Oh, të kish pështu. O, pasha, zotin. Edhe kamerat i kisha qi, ato që janë të Jo, montume jo, aty. aty keni pas edhe kofsh, me vend, me dhimë. Ku, Jo, veç po të leke me pasoja. Edhe mas bigut po me që me pasoja. Po të kalzej, mos të ishin kundo që si tableta triagra. Kur farë, Se shak një që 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 që, po dhe. Krevete ish për me flesh për mu, një muj ditë. Ja, pak hajgore, po definitivisht që ashtu ku hanë me një shpi, me flen me një dhomë, do me thonë u qeshin ato që se në Shqipni është koha e mirë, edhe pse u Po, kona atje ja gjithë po është. prill e maj, do me thonë koha e mirë, po së në brek, qika treja, hajde djali mizës, hajde. Jo, unë me djemti ku pas raportet ma mirë dhe kur tash isha vetëm, për shembull natën, në krevat të bo muhabet me 5-6 meshkuj, ka herë të isha ku. Jo, ku aty jam, është krejt normal. Po edhe këqem të bo që të edhe... 5-6 Aty meshkuj është krejt para normal, kamerave, mu duke krejt normal. A thu që thot Roberti, o, më stani se Hajde, valloj. s'ko lidhje. Jo, e di që je evropian kështu stanin. Amerikanë. Një jemi moti na vden. Tash tu e qu edhe qëto. Që 3 vjetë. Pasha zotin, qëto që po thot Jo, kjo më Evropë. ka rrit vetë me dur të veta, E- me 19 vjetë, Po, 34, pasha këshyre. zotin, po. 34, a? Në 48 i bona javën e kalume, veç me numru lodhesh. Ja ti po dokur si 37. Po, zotin, Po. veç 3 vjetë ma i vjetër se të. Qëto që po thotë evropian, s'kom qore pa e ka zu, Hajde. ngjarje vërtet.